Mirë se keni ardhur dhe për sot në mos i bjerë me top në e djel në ekranin e Top Channel. Unë jam Ronaldo Sharka dhe bashkë si çdo të djel tashmë prej disa episodesh vim pranë publikut shqiptar për të relaksuar, por dhe deklarata ekskluzive që në mos i bjerë me top thuhen si në asnjë vend tjetër. Sot në fakt do të kemi një personaj shumë interesant, ku edhe pse Big Brother VIP 2-shi ka disa muaj, jo disa muaj, por ka një vit tashmë që ka mbaruar, ajo vazhdon të jetë shumë e dashur, shumë e pëlqyer dhe gjithmonë gjallë kuriozitet. Intervista e fundit që realizuam me të në Instagramin e Diell në Top Channel arriti diku tek 1.1 milion views, që kjo do të thotë që interesi është i lartë. Mbi të gjitha unë e kam shumë për zemër zonja dhe zotrinj Efi Dhedhes. Wow! Mirë se vjen, e dashur. Mirë se të gjeta. Njëri të tipiket e dashur. E nga baku në mes të skenës se... jemi shumë të bukur, sa të bukur jemi bërë sot. Po mbi të gjitha, një pyetje kisha. Ja sa më bërë muzika. Efi Dhedhes, ky kostumi që ti ke veshur sot, mos është ndoshta kostumi i Idrini Zeqës? O, Ronaldo. Po. Si ja bëjmë ti iki tani pak se të erda? Jo, rritë më barëm të, po pasaj. Pra, lëri këto. Ej, jef, unë se kemi shumë gjëra, nuk ti hame njëri këto, aq më te për unë, që të tuar pash. Si e njerë, si është Efi Dhedhes në këtë moment që po flasim, në këtë muaj të parë të vitit, si është jeta jote tani? Shumë mirë, shumë e qetë, po mere me gjërat e mia. Ja kam dedikuar këtë vit 2024 vetes time. Kështu kam thënë tani, inshallah e mbaj fjalën, po. Shumë e thënë në verë, kështu ke thënë që të ka ndryshuar jeta 100%, ka shumë lajme, shumë aludime, shumë gjëra për të sqaruar që do i sqarojmë sot të gjitha në mos i bje me top në e diell në Top Channel. Në rregull. Por fillimisht Efi, përpara se të bëjmë këto pyetje pikante, do të fusim tashmë në një gjendje spirituale, edhe nga atmosfera që do të krijohet në studio, sepse duam që personazhet që vinë në këtë emision, përpos gjithë skupeve mediatike dhe skupeve roz, të na flasin pak për jetën e tyre në 2, 3, 4 ose 5 minuta maksimumi. Se sa mund të flasë njëri për jetën e ti në kaq pak minuta, kjo është për të parë, kështu që unë dua të di kush është Efi Dhedhes, që nga zero dhe deri tashmë ku je, pa tjetër mendimin e regjisë për të krijuar këtë atmosferën spirituale. Pas pak kemi përsëruar shumë gjëra. Kështu që nisim pak nga zero. E kam shumë të vështirë për të folur për veten time, këtë duhet ta dish ti, po kshu je ti. Po çfarë do të bëj? Efi është me vërtet që nga vështirë. Efi është një gocë e thjesht, nga një familje e thjesht, që është përpjekur gjatë gjithë kohës të arrijë synimet dhe dëshirat e veta. Kam shumë ambicie, kam shumë ëndra. Jam në një pikë të jetës time në të cilën kam shumë dëshira dhe shumë ëndra të shpërndara dhe nuk di të zgjedh dhe të marr një drejtim akoma. Por nga një anë kjo është gjë shumë e mirë se të paktën jam shumë, nuk është se s'kam asnjë zgjidhje. Jam ai njeriu i drejt, besoj e kam vërtetuar. E kam pak të vështirë të hasem me padrejtësinë jetë dhe kam të vështirë aq më tepër ta mbyll gojën kur hasem të kështu situatash. Jam një njeri që falë shumë, edhe theksoj këtë gjë për arsyen se ky ishte mësimi i vitit 2023 për mua. Që njerëzve nuk duhet t'u japësh më shumë se një mundësi. Një mundësi pa tjetër, vë do vazhdoj t'a japë, por tek e dyta... Ti nuk beson të mundësit e dyta? Ja, nuk besoj më. Kush ka që momenti jotë më i vështirë në jetë që sa herë që ti e kujto të bënd përlodhesh? Kam pasur shumë momente. Një nga momentet më të vështira është diçka që zota flas këtu. Që nuk dëshiron ta bësh publike. Jo, nuk dua ta bëj. Është publike, por thjesht nuk kam dëshirë ta diskutoj unë. Kjo është Efi Dhedhes, e ka patjetër vështirë të flasë për jetën e vet, ku edhe në rastet që ka pasur surpriza emocionale brenda shtëpisë, i ka kthyer gjithmonë në humor, kështu që dhe ne ndryshojmë komplet atmosferën e studios sepse kemi shumë për të sqaruar Efi Dhedhes sot në mos i bjerë me top. Fjala bie. Me çfarë më merresh tani?
Tani po merrem me hapjen në studios, e di që kam kaq kohë që e them, akoma s'po hapet, madje po, madje ka komente të tipit lën nam kur do e hapësh. Më fal njerëz, në fakt unë s'dua ta hap. Thjesht po më vonon pak, ajo është gjëja që unë kam synimin, përveç kësaj po merrem edhe me pjesën e psikologjisë me shkollën. Ah, okay. Po ndjek seminare në Londër, një seminar që zgjat 2 vite. Edhe këtë dua të përfundoj shkollën e psikologjisë. Më tepër po e bëj për veten, si fillim, okay. Dhe me kalimin e viteve, po okay. Ja, e shef. Kam parë se ke postuar disa Insta story këtu nëpër seminare, edhe te Grida Duma apo ashtu, po këto detaj nuk e dija. Ke bërë shumë story që kanë pushtuar faqet e para të mediave roz. Një nga ato ka qenë që Big Brotherit e ka ndryshuar jetën. Kjo ka qenë natën e parë të nisjes së Big Brotherit në këtë edicion. Sa dhe si ta ka ndryshuar ref? Më ka ndryshuar në radhë të parë perspektivën se si unë i shoh gjërat. Më ka ndryshuar, po, jam rritur shumë. Më ka ndryshuar si karakter, sepse për mua një nga sfidat më të mëdha që kam pasur në Big është me menaxhimin dhe kontrollin e nervave të mia. Dhe kam arritur më së miri, pavarësisht se dikujt si pëlqen, s'ka problem. Unë e njoh veten time shumë mirë dhe di të them që kam dalë perfekt. Më ka ndryshuar gjendjen ekonomike, normalisht. Studion që po e hap fal Big Brotherit. Okej. Dhe dëshirën time, për shembull, nuk e kisha më përpara dëshirën për të qenë pjesë e ekranit, po tani e kam shumë. Ja, foto këtë dëshirën. Mm-hmm. Por kjo ka qenë një story e qet në social media, por një story që ka ngjallur shumë debate, ka qenë e jotja pak ditë më parë ku thoje që fliste për karmën, se si karma i është kthyer banorëve të këtij viti, kasit të këtij viti në Big Brother, sepse kanë folur vitin e kaluar për ty, të kanë kritikuar, nuk të kanë mbështetur. Me kë e kishe konkretisht? Me Julin, me Rozën, me Ilnisën, me Merin, me Lisin? Dëgjo. Po nuk do ta them, Ronaldo, normal që s'do ta them. Thua, po jo normal, po pse? Po pse do ta them? Po ne prandaj të morëm që të na thuash sa emra. Vërtet po mirë po iki pra. Nuk që ka nisur deri këtu. Shiko, ideja është këtu. Nuk dua të flas para kohe. Po shoh disa personazhe që realisht. Po disa emra. Jo, mund të them, mund të them disa emra që në një farë mënyre më kanë zhgënjur, jo në trajtën e lojës, sepse unë nuk dua të gjykoj lojën e gjithkujt, sepse unë jam një nga personazhet që ka qenë aty brenda dhe ne më së miri e dim që është shumë e thjeshtë ta gjykosh gjën nga jashtë dhe është më e vështirë të qëndrosh aty brenda. Por më ka zhgënjur karakteri i tyre ose atë çfarë po, atë çfarë un po shoh shumë. Ti bazohesh. Nuk e di, po më japin shumë kujt. Një nga personazhet në fakt dhe kam thënë është Jul Deda, i cili thjesht. Po pse çfarë ka postuar Juli vitin e kaluar për të? Jo, nuk e kam për Jul Deden atë. Jo, jo. Po për kam për personazhet që më kanë zhgënjur. Jo, nuk ta them për kë e kam. Ne i gjejmë në Google janë ato që po ka ai shumë lajme për Big 2-shin, saqë vështirë, prandaj tham të pyesim ti. Po mund ta bësh pra. Vështirë. Ja, njës më vure në sfidë. Shumë mirë, do të shohim. Thuhet që ke pasur për Rozën, në mos mendoj që ne nuk e dim. Jo, pse për Rozën? Nga çfarë doli në këtë konkluzion? Pse ka folur Roza keq për mua? Shumë më thonë ca zogj, më kanë thonë ca zogj. A, po, do me thonë Roza ka folur keq për mua. Ne duam të na thuash ti sot, kush janë këto personazhe që ti të kanë sulmuar vitin e kaluar. Ronaldo mos u lodh kot fare, se nuk do të them asgjë. Jeta jote personale. Për të cilën? Edhe të thash, për çfarë mund të flasim, edhe përsëri ma çove temën te jeta ime personale. Ha, Ronaldo. Po sepse ti kur nuk i ke dhënë përgjigje këtyre pyetjeve. Cilave? A je ti në një raport? Kush është ky djali? Sa e do ti këtë djalin? A je ti shtatzan? Tani më vjen keq që do të ta ndërpres, se të gjitha këto pyetje bien poshtë sepse unë nuk jam as një njeri këtë moment jetës. Nuk je? Jo, jam ndar. Je ndar. Nga i dashuri? Jo, nga burri, po. Për të cilin fliste shpesh në Big Brother vërtet apo bësh aka? Jo, nuk bësh aka. Okej. Ka mërzitur ky fakt besoj apo patjetër? Më ka mërzitur, shiko, ndarja vjen si pasojë disa arsyeve më përpara. Po, edhe mua më kanë mërzitur faktorët, jo ndarja. Në fund të ditës unë s'kam se mërzitem se unë nuk kam humbur gjë. Je gjithë kjo vajz, patjetër, po
kishe shumë kohë me këtë djalin, a? Shumë kohë, jo, një vit e ca. Okej. Okay. Ke shumë kohë që e ndar? Jo, nuk kam shumë kohë. Dhe kjo është ekskluzive për Mos i Bjerë me Top. E kam cekur në Instagram, pak shumë, po nuk është se e kam, mi kam dhënë shumë pesh. Po, duke qenë se as shumë pesh nuk i kam dhënë gjatë kohës që kam qenë me të. Përveç se në fillimet e kam dashur ta mbaj privat, në fillimet e Bigut kam dashur thjesht të tregoj që jam me një person dhe kjo pjesa e të më afrohet dikush, po, të më afrohet dikush dhe ja thjesht ta ndaloja këtë raportin, por nuk kam dashur më ta flas dhe nuk e kam folur më. Okej. Okay. Kam një surprizë për ty. E kam në xhep, kështu që e shef çfarë është ky efi? Kush është Azan? Ky është një test shazanie. Unë e mora të të adhuroja të na jepin përgjigje nëse je vërtet shtatzan apo jo. Po një sekundë. Se shumë për fol. Po tani që ti je je ndar nga i dashuri. Po unë shtatzan mund të jem. Vërtet? Ja, je apo jo? Nuk jam. Nuk je. Ta fli mendjen. Fli e mendjen. Kur ti jem të them vetun, ka gjë më të bukur sa ti je shtatzan? Dgjoj, ne mes një mish mund të themi shumë gjëra, po ato që themi mes miqtë ato që themi në studio direkt, unë sa ti jam shtatzan direkt, përshëndetje të dashur miqja. Ne do mbësh tag. Po, direkt Ronaldo që ta dish ti pa. Nuk je. Jo, nuk jam. Më fal që ju zgënjeva. Romeo, si po të duket në Big? Do thua ti pse po mpyet për Romeon? Jo, s'ta them fare se di pse po mpyet për Romeon, se një punë keni ju që të gjithë. Të gjithë gazetarët, të poshtër. Atëherë, Romeo deri tani po më duket mirë, po më pëlqen fakti që po mban po shohim që po bëhet një rrëmujë e madhe përgjithsisht, ka shumë debate, por po shoh nga ana e tij që po e studion situatën. Po, edhe mendoj që është gjë më e mirë për të bërë në fillimet. Po i shef nervat tek të tjerët, nuk ka nevojë t'ju angrej nervat ai. A bësh ti xheloze për shkakun kur Romeo flirton me Heidin i bën një gëshet Heidit? Po ti seriozisht e ke ti më? Do i kështë ta një prapë. Po jo, ti qohë pak që të ashesim për Instagram të momentin. Janë thjesht lajme në ajer që kanë qarkulluar. Jo, unë e kam sjaruar dhe kur kam qënë të me lërë të flasë, që janë thjesht lajme që se di nga kandarë. Jemi dy bukurosha me sa duket që të dy edhe na duan njërzit bashkë. Të bukur, jemi kinga. Nuk e mohojmë do të këta. Kemi një pyetësor, Efi, për para se të kalojmë tek disa surprizat tjera që kemi përgatitur për ty sot në emision. Jo janë këto surprizat shumë si të Big Brother, po surprizat të Mos i Bjerë me Topit. Ky quhet një pyetësor sinqeriteti. Dhe, Efi dhe sa paro, si ti suflashe me qep në dytën natës, ku të meruria? Në dytën natës, ndoshta jo, po me qep e kam qef, me thënë drejtë. Okej. Në mëngjes para kafes, konsumon një byrek, si shumica shqiptarve, apo një brioche, si francezët? Njëherë byrek, njëherë brioche, nuk e kam problem, po e miksoj. Okej. Gënjeshtra jote e fundit kur ka qenë? Tani, diku. Në mes intervistës. Wow! Je shtatzan? Ja. Okej, je xheloze për Romeon? O, zot, jo. Okej. Futesh në semafor me të kuqe? Ka raste? Shiko, në fakt, unë nuk e kam parë, po jam futur njëherë me të kuqe. Po pa dashje. U gjobite, besoj. U gjobita shumë keq. Aty e morë vesh. Që ishte e kuqe. Ishte e kuqe. Interpreto tani Efi Dhedhes dhe kjo absolutisht do ketë një bip sipër, nëse është shumë e rëndë, se si ti shan në trafik, pra në timon. Seriozisht e ke? Do bëhet një bip. Jo, jam shumë e rëndë. Çfarë të thotë, pse është tmerrsisht e rëndë? Jam shumë e keqe në timon. Më vjen, do me thënë aty ndryshoj. E kam gojnë hel. Limon tos. Do me thënë, ka momente që them, do doja këta njerës që futen në një mënyrë të palishme, nuk e di se si futen, thjesht të dilë, ose me makinë ti karamboloja, ti aprishja makina, aq nerv kam. Por po, pastaj kujton që të vim se të makina jote dhe nuk e. Ajo është problemi për ndryshe. Puthjen e pare, këtë dhënë në? Në vëndin apo kohën? Vëndin. Asi në shkollë, në shkollë. Shkoll. Po, mund të kemi qenë 15 vjeç. 15 vjeç. Wow. Hera e fundit që ka që shpytja, kështu e kemi shkojtër. Hera fundit që kam qarë. Po, bashi, po, mund të quash dhe ashtu. është, okej, okay, është, nuk ka shumë ko. Okej. Okay. Në palestër, shkom për të bërë palestër, apo për të flirtuar? Unë në palestër shkoj edhe kam instruktor personal dhe jam vetëm unë dhe instruktori. Që kështu për të bërë palestër. Mos harro, ky është një pyetësor sinqeriteti, ëh.
Të kanë kthyer i kusur më tepër se ç'duhet, shitja e lagjës, dhe ti e ke mbajtur kusurin. Ja. Pra nuk i ke thënë asaj që ngjek këtu 2 lekë. Ja, më kanë kthyer, po i kanë kthyer lekë. Ja ke dhënë gjithmonë brapsht. Je sinqert? Shumë. E kruan hundën në trafik? Tani ndoshta shkon e herë dorë apo dash. E parkon Efi dhe edhe makinën sipër trotuarit kur zgjen parkim. Edhe ka parkuar, po. Llogaria jote bankare, sa shifra ka? Po s'ka shumë, 5. 5. Mirë, mirë, jo kesh. Ditë të përdorësh lavatriçe? Ditë të përdorësh lavatriçe. Për para se eqi vedes... Më falë, pëse duke si bosh gjë gjë aty? Si bosh? Jo, bosh, bosh. Apo për shpi pyetjet. Prit, jo, se nuk është bosh eqi, se kemi surpriza për ty. Po ja ta vendosim nga fundi këtë. Kështu që përpara se Efi dhe edhe sot dhe unë të shkrim talenti në një tjetër fushë që edhe e njihni dhe e njihni, unë tashmë po afrohem afër Efit për të bërë rubrikën tonë super të famshme, që është me foto. Kështu që në këtë rubrikë Efi, këtu është momenti që operatorët fillojnë të acarohen me mua se unë lëviz shumë në emision. Në këtë rubrikë ti ke të drejtë që foton e personazhit në fjalë ta grisësh dhe ta hedhësh shumë brapa vetes, siç kanë bërë shumë të tjerë, ta puthësh apo thjesht mos ta injorosh. Kështu që e para është, nuk e di ku duhet ta tregoj këtu, është Mikela Pupa. Nuk e njoh. Ja. E puthe, dhe një buz puthje të kuq. I dyti është duket si Donaldi, po në fakt është Romeo. Jo, mos Donaldi. Donaldi. I dallon kollaj. Po, i dalloj. I dallon, ëh, njeh mirë. Po, ditë i dalloj njerëz i barbora. Çfarë do i bësh si fotos Donaldit? Tani si cilat ishin alternativat? Ta puthësh, ta grisësh ose thjesht ta injorosh? Do ta puthem me Donaldin këtu te faqja. Okej, okay, ne jemi gazetarë të respektueshëm që nuk bëjmë pyetje të përsëritura, po kësaj rubrike nuk e shpeton dot. Kiara Tito. Kiara Tito. Heshtje, ndoshta? Jo, zota grisja. Asë nuk do t'a puthja. Heshtje, heshtje. Po, heshtje. Personazhi i radhës është Olta Gigjari. Ja, ja, se është në shatë jo, jo. Asë, asë një koment, asë për Oltën. Dhe gjo, me që jemi të Olta, duat t'jap një koment. Është një gjë që unë s'ja falë. Nuk është se është gjithë loja në Big. Është një fjalë që ajo ka thënë dhe kanë nxitur disa gjëra jashtë Bigut që mua më ka lënduar kur e ka marrë vesh jashtë, sepse prandaj ka qenë dhe reagimi im i tillë sepse e dija që do e bënte. Vetëm atë gjë nuk ja fal, se për gjërat e tjera unë kuptoj për çfarë ke fjalën dhe të kuptoj shumë mirë, nuk e di pse kjo është printuar kështu, por gjithsesi zemra ime. Po me Jacqueline-n çka, se nuk patëm kohë sa tregonin. S'ka nevojë. Ishte foto e Jacqueline Legatari. Çfarë ke me Jacqueline-n? Jacqueline bën mirë të lëj komentet kur shkruan të tjerëve për mua dhe të shofi punën e saj se Bigu ka mbaruar. Kaq. Okej, okay, e përshëndesim Jacqueline-un, Bora Zemani, se mos mendoni që rrim vetëm brenda Big Brotherit. Puçin e Bora. Okej. Okay, të shohim kush ka mbetur. Arber Hajdari, të lutem mos e grizë këtë se një jo, opinionist e grisëm. Jo, Arber nuk. Arber më pëlqen si opinionist, më ka mërzitur një çik, po tani puna e tij është kjo. Është lezetshëm. Lezetshëm është, nuk do themi asgjë për Arberin. Arbana Osmani. Puthje edhe për Arbanën. Okej. Okay. Kush ka qelluar e fundit? Kush që e ke lënë veti se e the që paqë dhe e lënë e fundit? Të beton. A, zoti madh. Si ka mundësi? Prit, ma fokusoni pak se që ka foto të bukurë. A, Efi, qëfar të bësht i kësaj fotoja? Është fitusi Big Brother VIP. Po pra, po do e puthësh, do e grisësh, do e injorosh? Shiko, unë doa të them që këtë njeri unë kam pas shumë gjanë. Me vërte kam pas shumë gjanë. Po tani nuk kam që të them. Ta lëm këto. Po, e lëm. Okej, okay, qëfar do të bëjmë ne tani në mos i bjerë me top? Për para se të kalëm të kë ajo që bomba e këti emisioni, ku do shifni një përbalje titanësh për zërat e tyre, me lejonit ju them që Dental Med Austria, ajo që jo vetëm kanë zgjedhur personazhet e njohur shqiptar publik, por që zgjedhin të gjithë shqiptarët tashmë, është klinika më e mirë në vend, sepse jo vetëm ka shërbimet më të mira, por dhe ka çmimet më konkurruese në treg. Të gjitha shërbimet orale, për shëndetin oral, vendosje implantesh, e të tjerë, e të tjerë, e të tjerë. Kështu që vizitoni faqen e Dental Med
Austria në Instagram dhe aty merri të gjitha informacionet për të lidhur në telefon dhe për të lënë orarin tuaj të vizitës. Sigla. Keni gjetur me këtë talleni, por s'ka problem. S'ma fal ti, unë e di më shumë ku të kam vrar. Nuk desh. Jo, nuk desha. S'ma fal ti, unë s'u bëra kur si ti ke dash. Si ti ke dash. Si ti ke dash. Se nuk e kuptoj fare me këtë lloj muzike. Jo, prit pak. Vazhdo e dashur, ti mundesh. Okej. Sot dua të të them më fal. Asgjë më shumë njeri unë jam. Mos gjyko ti zemra ime, se kush e di. Ndoshta edhe më keq do bëje ti. Kaq tani se keni gjetur lojë juve, okay. Më bëni mua të këndoj. Votoni në Instagram se kush këndon më mirë. Efi Dhedhes. Kaq bukur sa këndova unë. Kaq bukur sa këndova unë, të jap ta garantoj që do më kërkojnë vërtet që të këndoj dhe do mësoj njerëz me këtë zërin tim të mrekullueshëm. Po. Po prisa unë të sfidoj sepse ende s'ke parë performancën time e dashur. Okej. Okay. Unë sot këndoj këngën. E këndoj shpesh makinë, së mbëlqin ato lulet, ato ngritjet e zërit të larta. Mm-hmm. Këngën e Jonita Maliqit që na ka përfaqësuar në Eurovision, Ktheju Tokës. Kështu që regjia me miratimin tuaj nisim dhe shihni sot se si Ronaldo Sharka këndon brenda makinës me xhamat të mbyllur. Në duar lotët mblesim ba. Në ty tjetën, në tjetën vdes të mal. Pak i vetëm pa identitet. Prit. Ktheju tokës tënde, o njeri që se mën leben. Ktheju tokës tënde, a i e di një se. Po kjo kënga ka dhënë një moment në fund që e bëm. E dashureja në mes të skenës. Është pjesa më e bukur, është pjesa më e bukur. Bashkë të emision, por përpara se ta mbyllim, doja të sigjuroj aty dhe të gjithë shqiptarve për super produktet tona. Cilësia vërtet për të gjitha familjet, për fëmijët të shëndetshëm, por për gjithë pjesëtarët ka mban emrin tona. Aty do të gjeni shumë lëshmëri produktesh, kështu që kuka tona ka cilësi. Kështu që zgjidhni më të mirët tona. Faleminderit që mbështet e diell dhe mos i bjerë me top. E dashur, besoj që u mahnite nga zërim. Shiko, të them të drejtën, ishte skandal. Vërtet. Po, sepse unë jam shumë më mirë se sa ty. Okej, okay, po nuk isha keq. Ishte skandal. S'ka fare shpresë. Fare, kurse unë kam shpresë. Më vjen keq. Et mesh, më në kërcim skandal, në këndim skandal. Bëjmë këtë që mbani. Njëri mundohet, po pra mundohet aty ku mos e vijo. Më lër mua të këndoj për ty. E fund falenderoj shumë që ishe sot në Mos i Bjerë me Top dhe uroj që
ky vit i ri, ky sezon i ri që ka nisur të sjellë gjëra sa më të bukura për ty, por edhe për njerëzit e tu të zemrës. Faleminderit shumë, të falenderoj shumë për ftesën edhe të uroj gjithashtu dhe ty çdo të mirë dhe gjithçka që dëshiron. Faleminderit nga zemra. E diell vazhdon, ishim me Efi Zeve se na shkau gau. Kështu që më njëherë pas reklamave të tjera rubrika interesante vazhdojnë në Edion Top Channel. Mos i largoni. Bye bye.